Sai përket të panderit, të panderve si Boç Haziri dhe Hamzi Rahimi, dy të panderit parë, trupi gjykuës ka sjell akt gjykim lirues. Të panderve Ismail Berisha dhe Nejat Bala, trupi gjykuës me shumicë votash i shpallë të pafajshëm, ditën e mirë. Në fillim ishte kum pas prova mjaftueshme që këta dy persona janë kyç pasi që kanë ulëhec divizionin e aviacionit civil janë përgjegjës. Mirë po ndërkohë disa prova do lënë ndryshe, do të shqyqojmë, do të morën me gjykime, do të shqyqojmë edhe me gjafë që do të ankohëna nga pjesë ku jenë liru. Fillimisht është për të orë keq që kjo procedurë ka zgatë 6 vjetë, edhe është ma shumë për të orë keq që ky verdikt i sotshëm, për shumë arsye, sepse doljen të zhgënyim bi 1657 pasager ose 1567 mërgjimtarët Kosovës të cilë dëmanë parët, cilat i fitojnë në vendet tjera të Evropës vinë dhe i shpenzojnë këtu, dhe ata dëmanë shpërblen nga shteti Kosovës me vendimet të tila.